Në organizim të qendrës sportive FIP Sport, duke filluar nga data 23 dhjetori, do të organizohet turniri tradicional i futbollit në sallë FIP Sport 2013-2014. Paraqitja e ekipeve për pjesëmarrje në edicionin e ditë të këtij turniri do të fillon nga 15 nëntori, ku pritet pjesëmarrje masovike e ekipeve nga rajoni i Pologut dhe më gjerë, si dhe bashkëdhetarë të tanë që punojnë në botën e jashtme. Ky turnir do të mbahet prej datës 23 dhjetor, edhe mendona që të ftojmë të gjithë ekipin nga mbarë Maqedonia, mund të marrin pjesë në këtë turnir. Turniri i ditë me radhë tradicional i këtij vitit, 2013-2014. Turniri do të zhvillohet sipas rregullave të futbollit të vogël dhe rregullores së Këshillit Organizativ ENKAS për këtë turnir. Të gjitha ekipet për paraqitje duhet të paguajnë 4000 denar. Çdo ekip duhet të paraqesë 10 futbollistë, ndërsa ndeshjet do të zhvillohen me formacion 4+1 dhe me kohë zgjatje 25 minuta. Tërheqja e shortit do të bëhet me datë 22 dhjetor në hapësirat e sallës sportive FIP Sport, ku edhe do të zhvillohet turniri. Për ekipet më të mira, organizatori siguron shpërblime adekuate.